هي <سؤال> جنة طاب وطاب نعيمها الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Në Nëbina Muhammedin wa la alihi wa ashabihi e gjmein vë batë. Allah në falëndëroj për e ti falë dhe ndim kërkoj, e dëshmej që nuk i ta kona dhurim e askujt me të drejt për vëtës Allah, dhe se Muhammedi është rëbë dhe i dërguar i ti, pa po që dhe mëshirë Allah që është mbi te, mbi familën e ti, mbi shok e ti dhe mbi të gjithë ata që i përcidhin me të mira dhe ditën e kamit. Njëri ju në jetën e kësejt dunjoja jeton në beteja dhe në luftat të përhershme dhe të vazhdueshme. Dhe në edhimi gjithë se jeton në vëshirësi, edhe në lodhje dhe në fatkesi edhe në bela. Allah zhë vëgjerë thot, ja ju hel insanu inne ke ke ila rabbi ke ke dhan fe mulaki. Thot, o ti njeri, thot, ti që përpi shumë dhije se shpërblimin ke për me pa për mundin të tek Allah zhë vëgjerë. Po shë thot, Allah zhë vëgjerë, lëkat khalak në lë insane fi kebet. Thot, se ne e kemi krejuar njeri unë për të lëftuar në vështirësi. Pra me këtë në banë me dhije Allah zhë vëgjerë se njeri unë do sëfërëvojt në këtë dunionë dhe betejat edhe luftat e tij në vazhdimsi do të qenë në suaza të provave të cilat ia ja dërgon Allahu subhanahu wa taala atij me qëllim që, që ndale në shesh imani i tij apo hipokrizia e tij apo të shihet sinqeriteti apo mos sinqeriteti i ti, tij apo e drejta edhe jo e drejta të del në qartësi apo në shesh e kur njeriu e kupton këtë realitet padyshim se e bën që ta ndjen në vete rëndin e rolit të tij në këtë betej edhe ta para përgadit vetën e ti, pro të para përgadit vetën e ti për një betej për sfidat të cilat do t'i dalin ati për para gjatë jetës ati, dhe po ashtu ta kupton realitetin sa i nuk duhet që të rrinë duar lidhur para armijgjve të ti, po për si duhet që të përgaditet edhe ti del bal armijgjve të cilat do t'i dalin ati e, në jetën e ti ku ashtë njësë drejtë zotit ati deri kur deri sa ta takon Allahu Azza wa Jall e të futet në xhennetin e tij. Padyshim se ardhmëshët e tij janë të shumtë, edhe betejat të cilat i bën njeriu në këtë dunjë janë të shumta. Mirpo ardhmësh më të rrezikshëm edhe më të dalluarit e tij janë katër edhe gjithë ardhmësh e tjerë ndëlidhen me këta ardhmësh. E sot me lenë Allahu Azza wa Jall, unë do të flas për këta katër ardhmësh të njeriu të cilat janë armiqt më të qëndrueshëm, armiqt më të rrezikshëm, ku njeri ka në vazhdimësi edhe lufton edhe punon në vazhdimësi që të mbrohët nga to deri sa të takon zotin e ti. Si armik i par i ti është shejtoni. Pra Allah së vëgjën në librin e ti e që e këtë të të që shejtonu, është armiku mëj madh më më i ti. E pa dyshim se fjallët madh vërteta janë të Allah të vëgjën. Allah së vëgjën thotë, vëmen as daku min Allahi kile, thotë se kush është më të vërtet se Allahu në fjallë. Pra Allah së u gjellë neve në librin e ti në mësoj Se shetani është armiku mëj madh i njeriut Dhe Allah së u gjellë në përositi dhe tha Se inë shetani lë kum aduun Fëtë të khidhu hu Tha se shetani është armiku mëj madh i juaj i, Për këtë arsuje edhe ju mërë në atë si armik Do kush i ka mund si që të pjësit Pse o zot Allah së u gjellë tha Inë në ma jedhu hezbehu Lë je kunu min ashabi sejl Sepse shetani i thartë të vetë i tharë që të bëhen shok në të bëhen shok të zjarrit të përflakur. Por Allahu subhanahu wa me këtë na bëri me dije se çfarë qëllimi ka shejtani. Qëllimi i tij është thjesht që ta bëjë shok në zjarrin e xhenemit të Allahut azza wa jall. Po ashtu thot Allahu subhanahu wa taala: "Alam ahad ilaykum ya ja bani Adam" thot o bi të Ademi thot a nuk ju urdhërova juve që ju të shkoni ta merrni shejtanin si armik? Por Allahu subhanahu wa neve na porositi që ne shejtanin ta marrim si armik. Po është të në shumë ajete kanë arë ku Allah Zogjel e përshkruan rasin e iblisit me adimin edhe e përshkruan dodhin e tyre. Pro me qëllim që nevet në bën me dijet se qëfar armiku i malë që është shejtoni dhe se si e armicon njërjun. Pro armicia mes njërjut edhe mes shejtonit nuk është e re, është diçka e vjetër. Daton do më thonë për një periude e cila shumë ma hershme. Për këtë arsye njërju është gabim kur mendon se ka mundësi që ta mashtron shejtoni shumë letë ose ti i ke kurthave sepse ai njeriu e njeri din shumë mirë, edhe i din gjitha dobësitë e tij, edhe shkon në vazhdimsi e sulmon aty ku është më më i dobët. Për këtë arsye edhe shpesh arrin që t'na na mashtron edhe kur sukses. Pro lufta me shejtanit edhe me njeriu është e vjetër nuk është Zujel, e re. Ne e dimi gjithë se Allah Zogjel e urdhëroj shëjtoni që të i bje në sejtë adimit, edhe refuzoj një gjëtë të tjilë, edhe tha se unë jam majmi se sa ajë, unë jam prej zjarit, kurse ademi është prej dhoqit, edhe pse në esencë balta është shumë më e mirë se sa zjarri, sepse ne dimi gjithë se zjarri është mjet për djegje edhe është për shkatërrim, kurse balta është mjet për ndërtim edhe për jetesë, pra nuk ka mundësi asesi, e si, dhe asnjëherë që zjarri të jetë më mirë se sa balta, edhe ajo krahasim të cilën e bëri iblisi ishte krasim i dobët edhe me këtë e paraciti i nadin e vetë edhe e paraciti dopsin e ti. Për këtë arsye, e cekin djetartë edhe thonë se largimi i iblisit për janës Allah të zhugjel për shak mosë respektimit, të urdhej të ti do tëtë të se gjunacharët, nëkatartë, ata të silët nuk i binden urdhave të Allah të zhugjel, ata janë në malkim, ata janë në largim, ata janë në ndëshkim edhe i shëmballin do tëtë cilësive të silët të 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 do tëtë, të të të, ose në fakt i shëmballin dëshkimit të iblisit të silët i Allah të zhugjel kur sa ata që ju bindën pro me lekt edhe i ronë në seshtë dhe ademit, me këtë nabën me dije se gjdo kushi kush i bie në seshtë dhe allot, edhe gjdo kushi kush i nënshrot urdhave të allot as u gjell, kjo do tëtë të se allot as u e afron, allot e don, edhe plus asaj allot ati sukses i jep dhe po ashtu i jep edhe uzim. Pra unë e teka se lufta mes iblisit edhe mes ademit filloj pikrish kur atër allot as u gjell e kryoj ademin. Allot as u gjell i dha urdhër iblisit, edhe i dha urdhë pashtu me lekve, i blishti ishte prej gjinve, nuk ka qenë prej melekve, mos nga tronë qështjet, sepse është e vërtet se ka e tu me melek, lek, mirë po ka qenë, sepse ka qenë adhuruës i Allah të zhu qenë, i bilë ndaj nda të Allah, për këtë arshuja Allah e ngriti deri në atë pozit, që qëtë në mesin e melekve, lekve, mirë po dështoj në ato momente, kur Allah zhu qenë e urdhëroj që të bije në seshte, atër i tha Allah të zhu qenë, i tha, si ka mundësi që unë e të bi në seshte, ti bi këtë kësaj kërjesit të cilën ti e kërjove, edhe edhe është prej loqit kur që unë anë prej zjarit. Atërë, Allah Zogjel, si që cekin komentator të e Kur'anit, thonë që me njëherë nuk e përzuni Allahu i blisi nga gjenetit. Filim i shtjo, i tha, bir në seshte nuk ra, mirë po Allah Zogjel i tha, kale ma me, ma mena ke ella të zgjude, e la të zgjude, Tha pse o iblisa nuk rrave në seshë kur on ty të urdhërova. Çfarë përgjigje i dha iblisi? I tha iblisi qala ana khairu min khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Tha unë tha jam më mirë se sa ai. Tha ti atë krijove nga lloçi kurse mua nga zjarri. Ky lloj kufrit konsiderohet kufër i iblisit. Do thotë se iblisi akuzoi Allahun se ti o Zot nuk e di. Unë jam më mirë. Unë e kam qëllu, ti nuk e ke qëlluar. Kjo do thot kur njeriu e merr veten mësysh nga një herë. Edhe mendon se ligjet e Allahut nuk janë të përshtatshëm për njeriu. Edhe thot se Allahu këtë ras ka gabuar kur Sunem më ditshëm, Kjo është kufri i iblisit. Do thot se iblisi i ka thonë Allahut të u "O Zot, ti ke gabu, unë e kam drejt. Unë jam më i mirë kurse Ademi është më i keq." Për këtë arsye, Allahu Zotël e merr edhe iblisin edhe e largon nga rahmeti i Ti, edhe e largon nga xhenneti i Ti. Edhe i thot, "Tahbit minha." i thot mer edhe thot largohu zbritot prej këtu fe ma yakunu laka an tatakabbara fiha thot se ti nuk takon që ti të kesh nder këtu në kët mesin e banorëve të xhenetit thot fakhruj innaka min asagirin thot dil prej këtu se ti me vërtet je i poshtër edhe je i nënshmuar mir po iblisi kërkon diçka për jona sallallahu alaihi wasallam thot qala andhirni ila yomi yubathun thot o zot thot ma mundso ma jet një afat deri kur deri ditën kur do të ringjallen thot krijesat. Kale inne kemi në mundarin. Thot Allah subhanahu wa taala se ti e ke një afat deri atë ditë. Mir po shikoni i natin, çfarë ka pas mend në zemrën e tij. Thot kale fe bima aghwaytani. Thot për hir të asoj se ti më përzunë mua prej xhenetit. Thot la kud an lahum sirataka almustaqim. Thot se unë çdo rrugë që cila të çon deri tek ti do të marr dhe do ta devijoj çdo robën tan. Pra puna e iblisit, veprimtaria e tij është këtë gjdo rrug e cila të qonë, deri e Allah të zhugjel, iblisi do të dalë e për para. Edhe të tenton që në të mërë edhe të pengon, edhe mos lejon që ti të shkojsh drejtë zotit tanë. Për këtë arsuj tha, thumë me le ati jenë në humë, min bejnë e i dihim, tha une tha do t'i dal atyre tha për para, ua min khalfihim, edhe pasaj do t'ju dal në atyre prej pas, ua an e imanihim, ua an shema inihim, tha unë do t'i dalë tha nga ana e gjatë, edhe do t'i shkoj poshtu nga ana e majtë, Pra edhe para, edhe pas, edhe në gjatë, edhe në majtë, në gjitha antë e ke shejtani me vezvesat e ti, për këtë arsye mos më ndohë se shumë është letë që ti nisesh drejt rrugë zotit tanë, pra iblisi është betu se gjdo rrugë e cilat qënë drejt Allah, do ajdo qëtë pengesa më ma e madhe. Mirë po iblisi nuk e ka thonë një gjithë, nuk e ka thonë ku, ka thonë bëj njerëjunë, se sepse besimtari e ti shumë mirë, se kur i vinë vezveset, kujt i drejtojt? I drejtojt Allah të zëvgjel. Për këtë arsuj, Allah zëvgjel ka thonë, fefirru ila Allah, ka thonë mërni edhe ikni drejt Allah të zëvgjel, sepse ajë cili ik drejt Allah të zëvgjel, atër e shejtoni me vezveset e ti, a shumë ranë që të depërton deri të kaj, edhe Allah garantoj, se ropët e ti të sinqert, i blisi asesi, nuk do të ketë mundësi që të merë edhe të, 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 që dole bal. Pra unë e ceka shumë qartë, se iblisi edhe ademi, ose në fakt iblisi edhe njerën, armicin e ti e kanë ta hershme, mos me ndojnë do kushtë, se iblisi ose shejtonin përgjësi, ka mundësi që njerën të merë të ordoron për mirësi, si, Mos me ndonë se iblisi ndonjerë, ka mundësi si që të bondë shokë edhe të marë edhe drejton drejtë rrugë zotit tanë, kjo është bindje e gabuar edhe është ignorancë e madhe nëse mendon nëse e mendon ti një gjë të tillë për këtë arsye ti ta marrish atë si mbrojtës që do të thotë se ti e ke zavencu Allahun ose mbrojtjen e Allahut me një mbrojtje diku tjetër për të cilën Allahu ka garantuar se është armiku yt për këtë arsye thot Allahu subhanehu ve te te tehidunehu wa dhurriyatehu thot awliya min duni lakum adu thot ju thot a e mirrni thot shejtanin edhe pasarësit thot e e pasarësit thot e ti do të qenë mbrojtës në vendtimin thot sa zavendsim i keq që është edhe padyshim se kjo është një vepër shumë e shëmtuar por pra Allah subhanahu wa taala na bën me dije shumë të thjesht se ai shok nuk mirret asnjëherë e shiko mundsi që njeriu ta kupton realitetin se e ka marrë shejtonin si mik të tij nëse ti e merr edhe i shikon urdhresat e Allahut azhajal ke për me pasë urdhresat shejtani nuk i don Kur Allah se të urdhëron për t'i shka, dije se shejtoni një gjëtë të tjilë e u Kur Allah se u të ndalon, dije se shejtoni një gjëtë të tjilë vetëm se e don. Pra kur Allah të urdhëroj të afani namazin, dije se shejtoni do të urdhëroj që ti mos dali të afani namazin. Kur Allah se u qërë urdhëru që mos t'apish alkoholin, dije se shejtoni do të përmalon për pirin alkoholit. Pra nëse e gjenë vetën tënde, se ti respekton urdhët e Allah të Edhe i largohesh ndalesave të Allahut azhgal, dije dhe kuptoje se rruga jote është e drejtë dhe se lufta jote me shejtanit edhe me steje është në favorin tan e jo në favorin e shejtanit. Për këtë arsye, nëse dëshiron ta kuptosh këtë realitet, shikoj ti urdhëresat e Allahut azh xhel. Shikoj se ti sa i respekton, a e fal namazin, a jep zekatin, a xhiron, a jep lëmosh, a lexon Kur'anin këtu me radh, a e sheh se sa je i kapur për, për të. Nëse e sheh se në ato momente ti kurdo Mirëspektuar dha te Allahu, edhe shejtani vjen me çyqjet e tij, të mashtron edhe të largon prej gjitha ato adorimeve, dije se ti ke prej provimi. Nëse ndalesave ti u shkon, edhe shejtoni të vjen edhe ato ti zbukuron, edhe për to të përmalon, dije se ti ke ra në kurthan e ti. Ndo njeri prej nesh ka mundësi me pyet se si ka mundësi ta di se kur mua shejtoni më ordoron për të mirë ose më ndalon për diçka? Si ka mundësi? Ose në esenc, kur Allahu subjet ka urdhëruar për diçka. Edhe shejtoni gjen edhe të bën vezvese, çuçi që ndryshme. Edhe ti e shef mirë, po nuk e di. Edhe pyetja është tash, edhe kjo është pyetja e plotëve, thotë se unë e dëshiroj që të baj diçka mirë, po është problemi se kur duam të veprojmë diçka, u vjen mrzitje, lodh, nuk vjen të ndryshme kështu më rrot. Kur thret e zonit për me dosh me ditë në praktik më thjesht, kur thret e zonit i sabot, e zoni i sabot, edhe gjitha e të tharrasin njerëzit e jo kafshët, edhe jo kresat e tjera. E zoni kur tharet, edhe ti do me veshët tua. Përgjigjja jote si duhet të qet. Që të ngritesh edhe të shkosh në xhami, apo. Ja, Nëse në atë moment ngritesh, se është luftë me stejën dhe me shpirtin tënd sa apo, flinjet shtratin, i ftof për jashtë, e zani po thret, atë shona, mos çona, çka të bëj, po mjen mërzis, po mjen mërzis, po, mjen mërzis, po më flinjet, s'jam si mirë. Kjo luftë e cila bëhet me stejën dhe me shpirtin, është lufta e cila bëhet me stejën dhe me çytjet e shejtonit. Shejtoni vjen ato momente në vesh edhe ta hedh një vezvese. Thot rri thot se ka ku edhe pa, edhe pa fëmi. Thot rri thot se për jashtë afto po bjeshi. Xhamia është më larg, ka fet fose, ban nuk ka shkush me shkuën xhami, as sunet me shkuën xhami, kështu më rrot. Pra çytja të me çejtonit. Nëse ti ngritesh, do të thotë se ti ke fitu luftën betejën. Allahu zot jot ka ndihmu. Nëse jo, do të gjumi, ty, ty ka dhon xhumi, atëherë di se shejtani ty të ka mashtruar. Ashtu siç erdhi një njerëz tek pejgamberi Allahu te i tha ja rasulullah, Tha një njeri tha e zuri tha gjumi tha nuk u ngrit për me falë namazin e sabot, i tha pejgamberi Allahu ta zgjël, tha dinë tha se shejtani tha i urinoi tha në veshin e tij. Pro luftën kush e fitoi dhe betejën e fitoi në këtë çështje që e fitoi iblisi apo e fitoi shejtani. Pro gjithat çështjet krahasoj kështu me urdhëresat e Allahut azu xhel. Nëse e dëshiron që ti diçka të zbatosh nga urdhat e Allahut, edhe dy incit që çyçet e ndryshme, edhe pastaj dyshimet e ndryshme për atë çështje. Dije se ato janë çyqet edhe vezveset e shejtonit. Nëse as në pyetje ndonjë ndales, edhe ti dëshiron që ti largohesh, shejtoni vjen në zemrën tënde ta të përmallon, edhe çton dashurinë ndaj saj, alkooli, imoraliteti, duhani, e kujt diun çka, gjithë ato të merr molli, dije se këto janë çyqet e shejtonit, të cilat shejtoni ty ti zbukuron edhe ato t'i bandashme në zemrën tënde. Pro, asë dhe asë si shejtani nuk mire si shok, edhe nuk arsjetot njërju ose në sens, temi nuk duhet që të mire si mbroj si veti. Por këtë arsjë, kur e shërti se të që të lezoj shkuran, edhe do pësot ose dyshimet vina të lezoj e mos të lezoj, Mer lexon nëse dëshiron ta mundi shejtonin. Nëse dëshiron që të qapish lëmosh, e nxjerrësh e nxjerrësh kuletën tënde. Do mi nxjerr 10 denar ose nëse 20, vjen shejtoni thot shumë mirë. Thot 10 denar, thot gjysmë thot e pivesh 10 denar. Dëshiron që ta që ta paksoj edhe shpërblimin tan. Atëherë ti shaba xherri 50 denar, mos dhimën. Kështu e mund shejtanin. Nëse vjen shejtani edhe të urdhëron ti për me mos me dal me fal namazin me xhamat, vezvesë ndryshme. Për i noti, ngritu edhe shko falë në namazin. Nëse dashim t'i shka, agjërimi ta vështirson, duket shumë ran, nxehet, s'po mujtësh me punu. Ku e di unë me i noti, shko me shejtanin me i noti. Ke me pa se shumë let ke me mund. Do shtë herën parë jo, e dytën jo, mirë po ma vonë edhe shejtoni do pësot, edhe të dopsot, edhe do të në tonë që të vije në përmjetë rrugës qëtër, e jo në përmjetë asë e rrugës. Mirë po është problemi si disa për njërzve, shejtoni i ka bo sikur se gomor, ku i hypë në bisamarin e tyre, edhe i qonë majtë edhe në edhe lozen me ta, sikur se lozen familia me top. Kjo është disa pre, disa, themi, gjendja disa për njërzve, ma mirë themi gjengja jonë, Shejtoni lozën me ne shumë lehtë, Kur i thua den në xhami, jo, s'kam kohë, jam i zënë. Kur i thua ia me pini kafe më njëherë. Për kafe? Ka ko, 3 orë për namaz problem. Kur i thua eja tash po shkojmë me, me këshir futbollin më njëherë. Edhe rezultatet kreti tregon edhe i dhe lejtar. Kur i thua eja rrin me rrin ders, fitos e vope, vallahi pes po moj. Ho gjë shumë pes Problem. Kjo është problem i kujt? Problem i jep shitan, problem i shpirtit tan, çyçet e shejtanit do të thotë se ti i dob shejtani tallot me ty shumë let. Kujdes që të kesh mendim të mirë për shejtonin. Kujdes, sepse mendimi yt i mirë për shejtonin nuk është favorin tënd. E çekin dietar të një rast shumë interesant, një tregim për një njëri që i cili kishte mendim të mirë për shejtonin. Edhe akuzonte njerëzit se apsa, ata kur banin mëkate u thonte atyre se shejtani nuk i ka fajt. I keni fajt ju. Edhe mëkatet ju e juve gjunat ju. e juve. Edhe shejtani kur e kupton realitetin e tij, një natë prej natëve shkon edhe i paraqitet ndër atij. Edhe i paraqitet i thot o filan, thot e kuptova se ti ke mendim të mirë për mua. Thot Allahu çfarë vlef, thot punë të madhe je duke bë. Thot japum shef un jam i mirë, miskin. Thot pse më posot me dim kës për mua? Krejt njerëzit kanë mendim kës për mua përveç se ti, Thot ti je i veçum, ti je i, i dallum. Thot Allahu thot çfarë Thot unë dëshiroj, dëshiroj që të shpërblej për këtë vepër të mirë të cilën ti bëvon për mua. E çfarë vepër të mirë? Thot unë dëshiroj që të marr edhe çoj numre. Një vepër të mirë ta çojmë me kë. Edhe i thot u kry, i thot si do të shkojmë, thot i hip, do të bishminan time, edhe thot do të shkojmë, do të fluturojmë prej tu deri në Mekë. Edhe nisën rrugës, edhe udhojnë, gjatë rrugës e ka nevoja, Edhe i mshoni bien kokë i vliçit, i thot o filan, o si thot o shetan, thot problem, thot po kam duat. Na do thot çon veçim. I thot problem ta shkretin si mund do, çka veçej këtu? Po thot krye, thot nevojën t'ande mbi mua. I thot çi si ta kryto të nevojën time mbi ty? A Tot sa problem thot prart mos u mërzit. Edhe vajzën rrugën ban sabër, ban sabër, ban sabër, me po dikur s'ka mundsi i hum sabri edhe e kryn urinën e vet dhe nevojën e vet mbi shejtonin. Edhe kur e shef ashtu i vije turp apo me po dhe i thot shejtoni thot e kryta thot nevojën tim e thot mbi ti, i thot shejtoni thot mos u mërzit se nuk ka problem për kët. Në atë moment i del xhumja dhe kur e shef se nevojën e vet e ka kry në krevetin e vet edhe kur ngritet e shef edhe e mallkon shejtonin, mirë po shumë vonë. Kështu të mashtron shejtoni. Për këtë arsye, kujdes nga mendimi i mirë për shejtonin, sepse për të nuk duhet që të ketë mendim të mirë. Shejtoni unë cekra se tallët edhe si armik i njeriu, armik i parë, armik ku më i rrezikshëm, me kurthat e tij tenton që ta mashtron njeriu, edhe atë jo vetëm se në këtë dunjë. Allahu subhanahu wa taala e cek në surën e Ibrahim për një hutbë të cilën do ta mohon iblisi ditën e Kiametit një hutbe të cilën iblisi e mbon edhe ditët do të dëshpëron gjithë banor të gjenimit. Do gjone këtë hutbe të cilën iblisi do të mboj ditën e kamit e si që të cekin komendator të kurani që do të amore një mimber gazjarë mi gjenimit edhe ditët kur e, e, gjithë e tëra të do të mbaron do të cakto se kush është për gjenet edhe kush është për gjenim a ditë e iblisi që të shfajsoj e vetën e ti do të hipe mim mimber edhe do t'i drejtojt banorve të gjenimet me disa fjarë të sirat një sekë Allah le të jetë mësim për gjithë ne, se shejtani si armik do të lufton në vazhdimsi, edhe mos mashtrojnë kurthat e tij. Thot Allahu subhanahu wa taala për shejtanin, thot wa qala shejtanu lamma qudi al-amr. Thot a ditë do të ngrihet thot iblisi thot pasi që çështja do të, të mbaron. Inna Allahu wa'adakum wa'd al-haq. Thot se Allahu juve ju ju premtoi edhe premtimi i Allahut ishte i vërtet, Allahu ju premtoi xhenetin. Edhe gjithë banorët e xhenetit sot që e fituan xhenetin, gjenetin e fituan premtimin Allah. Gjitha që apremtoj Allah nga begatit, edhe nga shpërblimit, nga mirësit, edhe nga mëshirë Allah, gjithat e mërën. Thot që iblisi thot, wa wa atë të thot e dhune, thot juve, thot ju premtova, fa, flak, fa akhlaf të kumë, thot mirë po thot une juve ju, ju tratova. Thot dalim im, edhe mes Allah, thot që Allah e realizoj premtimin e ti, kurse une thot, e trautova realizimin tim ose në esencë premtimin tim. Thot wa ma kana li aleikum min sultan. Thot unë nuk kam pasur pushtet mbi juve. Ju jeni fajtor. Për këtë arsye thot, fela telumuni. Ose në thot illa an dautukum fastajabtum li. Thot unë thot juve thot jo thorrita. Edhe ju erdhët ju vetë përgjigjet apo thot fela telumuni. Mos ma kozoni mua po akuzoni vetën e juve. Kjo është dhembje më ma, e madhe banorëve të xhenimit. Kur a ditë gjitha këto mëkate të cilat i kanë bën dunjë, edhe gjunohe, a ditë e shejtani do ta bën fajtor kan Vetë njeriu. Por kush, kush do të jetë fajtori kryesor ne? Dashkimi kush do ta marrë ne? Edhe shejtani a ditë do të shfaqësohet. Por këtë arsye thot shejtani. Thot, ma ana bi musrihikum. Thot për këtë arsye thot unë nuk jam shpëtimtari i Juve sot, edhe pse më harrat që premtova, se unë do të shpëtoj. E as ju nuk ka mundësi që sot mua të më shpëtoni, as e si. Për këtë arsye thot inni kefertu bima ashartumuni. Thot unë, thot sot e mohoj atë të cilët që ju sot më banat shok mua. Deri sot i keni bërë tak Allahu, apo? Na përmjet mua, thot unë e sot e mohoj një gjë të tillë, sepse un nuk jam ortak i Allahut Allahu është pa utak. Por kjo është hudbja e iblisit, të do ta mban ditën e Kiametit me një mëmber nga zjarmi i xhenemit, ku a ditë banor të xhenemit do të pikllohen, do të mrziten, mirë po do të qet shumë vonë, më e rënda do të qet kjo, kur iblisit do të fajson ata, edhe fajin do ta largon nga vetja e tij, edhe nuk mbetet qetër për sa ditë e pikllim edhe dhëmbje edhe lotë të do t'inë gjerin ata. Për këtë arshuje, e jona ambete që ta realitetin e ti, Timsojm kurthat e ti, edhe ta kuptojm se është armiku i jonë e jo miku, e jo miku ynë për këtë arsye duhet besimtari që të përgatiten edhe ta luftojnë atë në vazhdimsi. Të luftosh shejtanin nuk ka shran, asilet të kapurit për fen Allah të Zotit, të kërkuarit mbrojtjet e Allah të Zotit, edhe devocioneria jote do ta bëjnë që shejtani të largohet prej te. Ne dimi gjithë se Omeri kur heste me një rrugë, shejtani e ndronte rrugën sepse ja kishte frik Omerit radhio Allahun. Ky ishte pro armiku i parë armiku i dyt i njeriu të shpirti i tij. Do kush ka mundsi që thot si ka mundsi që shpirti im, të cilën unë e brenda në brendsi, të jetë armiku im, po armiku yt e atë armik i madh për këtë arsye mosu mashtro me të. E thot një poetot thot Iblisu, "Wa dunya wa nafsi wal hawa ma hilati wa jamihum a'da'i." Thot Iblisi dunjoja, thot epshi edhe shpirti, Po çfarë bëj thot me to, cila thot është zgjidhje, të gjithë janë thot armiqt e mi. Pra, e ke një zgjidhje me shpirtin tan, as shumë lehtë që ti të rebelohesh ndaj tij. Pra të bënsh, e rebel i keq, të rresh me kamxhik, mirë po me cilin kamxhik? Me kamxhikin kamgjik, e gjunave të mëkateve, dëfrimeve, lojnave, jo. Me me kamxhikun e devotshmërisë. Atëherë ke për me posë shpirti, si do të bëhet e robi jot edhe si do të nënshtrohet urdhave, urdhave Të tu, ne di me gjithë që shpirtin e ka kryu Allah së vëqenë. Allah është kryu si ti, edhe vetëm se Allahu e di brendësin e ti, për këtë arsuje, gjdo kushi që kërkon shërim për shpirtin e ti, ja shkryu si të ti, leta din, se shpirti i ti nuk ka mund si asesi që të shërot. Shërimi është vetëm se në ilaqët të cilat i ka cikë, kryu si vetë, ne di me gjithë se Allah së vëqenë është betu, thotë vë Wa nefsin, vë ma se vaha, thotë për shpirtin dhe për atë që e ka përsos thot fe elhameha, fujuraha wa taqwaha thot se Allah u mësoi thot ati ja bëri të njohur të keqen edhe të mirën thot u kat aflaha men zakaha thot shpëtoi ai ai i cili e pastroi at u kat khabe men desa kur sa i cili e shtypi me gjunave me mëkate vetëm se dështoi nëse të prishet makina ku ke problem apo me çuën me te mekaniku apo te ai i cili merret me me rregullimin e kompjuterave nëse të prishet makina dhe merret dhe e çon Ta i cili merret me kompjuter e ke për me pasë makina jote s'ka për mundresh asnjë kurr. Sepse e more, ke marrë ke çumë një vend gabushëm, apo ose e kundërta e merr kompjuterin dhe e çon taj, i cili merr edhe ndreç makina, a ka mundësi që ta përmisoj? Jo, as e si. Për këtë arsye nëse të dëshiron shpirtin tënd ta përmisosh, pa ja të tërduhesh ku ti drejtohesh krijuesit të shpirtit. Allahu zot që në librin e tij neve na e përshkruajti shpirtin edhe na e çeki shumë qartë se shpirti posëdon tricitësi. Cilësia e parë, edhe kjo është natyrshmëria e shpirtit, është se shpirti është fort i prirë për të keqë. Siç e thek Allahu subhanehu ve teala, "Emaratun bisu", e cila të urdhëron vetëm se për të keqë. Shpirti është fort i prirë që të drejton ka e keqja. Shpirti nuk i don adhurimet, shpirti nuk i do veprat e mira, shpirti nuk i do gjërat e mira. Shpirti është fort i prirë për të keqë, edhe do të keqën, e do të dofrimin, e do lojën, nuk e do adhurimin, se ajo e vështirëson edhe e mundon, për këtë arsujë ti a e ke po, në mosin e taravive, si shembo tash Ramazan, në në mosin e taravive, nëse imami e zgot pak ma tepër, atër e shka bëjmë, e morë misatën e shilmi, shumë e zgoti, hoqë shumë për zgot, problem, gjysore, 45 minuta, një orë, sa zja taravija, një orë, lodhë, trupi për mdhem, kam për mdhemin, koka për mdhem, si del për gjamije, ku shkon, më njerë kafe, kur shkon kafe atje, tri orë, shumë, shumë pak tu e si kaloj ko. Qa shpejt? Tri orë. Ku që ndron problemi? Shpirë të jotë. Aj nuk e do adhurimin, nuk e do i badetin. Po ta kishe do shi badetin gjamia, do tishtë e stërmbushur tash, po nuk do, për këtë arsyet të largonë. Do shtë tash i kanë dzerë, kanë shkulloj me këshira, po? Mirë po, jo me ndetë me shlisjet e, e dunjos, ku logaritën kofshet e gjenetit dunjos, apo? Kjo është problem, se nuk e do, nuk e do dhurimin, i duke shumëran, kurse kur ashtë në pyqe, loja, dëfrimi, e gjërat e tjera, për ta është e këndshme, edhe fare nuk mërzitët do të tëtë, se i shkojnë me orë të tëra, sepse përse qëlimi ti e tjeshtë e shkatron, është armi kë ytë, për këtë arshqyë kuptoj një realitet, se shpirti ytë, është armi kë ytë, edhe aja është i cilit gjithmonë në vazhdimësi, të urdhëron që ti të shkoj shka e keqa jo ka e mira. Dheri kur, deri sa erdhën urdhat e Allahut, deri sa ti merr urdhëresat e Allahut, edhe lufton shpirtin tan, edhe dëshiron që të marrë shpirtin tan ta drejtosh në rrugën e drejtë. Kur ti e merr edhe urdhëron, edhe e rre, edhe e rebelohesh ndaj ti, atëra ndalet. Deri kur, deri sa e shef se ti polishon pej. Ku lishon pej, se në start e ki po, i as për po, me shpirtin po, gjërat i merr me seriozitet. Mirë po ma dikon i ma një të kur bie imani jot, atëherë ndryshon edhe fetfat po? e ti apo atëherë ndryshon fillimisht namazi me xhamat vaxhip, dikur ma e ban edhe sunet, dikur ma vone edhe ndron kit meselin nuk del xhamia dhe i fal edhe kazo, nuk ka as problem, pse? A mo shpirti e ka shfrizu kët rast apo? Deri kur kur e ka pas se ti ke filluar me dobësun. Mir po, kur te lufton në vazhdimsi, edhe tenton që ta përmisosh, edhe ta ta drejtosh, ta, ta nxjerrësh mbi nore, atëherë ndron çesha. Shpirti jot kalon në cilësinë e dytë të cilën ka Allahu e merr domethën e nefsul lawame shpirt qortues por ti e ban një një vepër të mirë mirë kur ban një gjunat e shpirti fillon që ta ankohet dhe qorton pse e bën e kët Kishu e ki shoj ki bën një gjuna mirë po shpirti më von shat tot pse e bën e kët më kat ku është fia jote ku është yt e kështu me radh besoj se gjithë kjo na ndod apo kur e bëjmë një një gjuna ose një mëkat e bëjmë një vepër shpirti thot pse e bën thot ti je musliman ti je hajrit pse kështu pse ashtu fjalë do të thonë ndryshme, ky shpirt do thot, a shpirt do thot, i cili e ka rrit një grad më të lartë se sa cilësia e pra shpirti i parë, prej shpirtit i cili është fort i pirë për keq ka kaluar me një shpirt i cili është qortues edhe qorton deri kur. Kjo është grada e mesme. Nëse ti lufton, tenton që edhe më tepër të punosh, do të arrish gradën më të lartë të cilën e cek Allahu xhel, kur shpirti do të qetë i qetë. E nefsul muhtma inne, qetë Tan, e qetë me Zotin tanë, e qetë me adhurimet e ti, e qetë e cila e do të mirën, e u rënd e kështu me radhë. Për këtë shpirt Allah zhu gjithë thot, ja ju hën nefësul mutë me o të shpirt, i qëtë i rëgji ila rabiki radhijet e në mordhije, thot këtheu thot ti të këzoti i të ti me Allahun, edhe Allahu i këna thot me ty, thot fetë khuli fi e i badi, thot bashko thot me robërit e mi, u adë edhe hynë thot në gjennetin tim. Për shpirt për me arritën du të luftë, duhet në vazhdimësi luftë mos me ndosh se të luftosh me shpirtin, a shilet, nuk a shilet, mi për po nuk është edhe pamunshme, thjesht mos ja shoqë Kjo do thot. Ti urdhëroj, jo shpirti. Ti, unë jam bos, unë jam padron, unë jam gost, unë e shka thëmë. Edhe ashtu ja thua shpirti. Kur i thua ashtu, ke për me po se shpirti si do të nënshrot ti. Ne kemi po tash trit, se si kapën për fene Allah të zhëllë, dhe rige ka qenë narkoman, dhe rige ka qenë pianec, dhe rige ka qenë zinaqar, dhe rige ka qenë kamadji, kujt një shka krejt, Mirë po, kërë Allah të zhugjel, deshi të uzon, i hapi gjoksin, apo, edhe e po dritën e Allah të zhugjel. U vendos, se ka për milon krejt, edhe i tha nefsi të vetë stop, i tha ndalu, prej sot mos ka. I vendos, edhe deri atere, e shef, e le muzikën, e le alkoholin, e le drogën, i le gjitha, që, thot për hirtë Allah të zhugjel, qëfar ka ndohën me ta? A ka orë njëri qëtëri qëri ka i te? Jo? Jo, e ka po në urin allot. Kër e ka po në urin allot, ashtë vendosë se do të lufton me shpirtin e ti, edhe nësë i kushton me vdekje, mirë po, vetëm se ta respektoj u dhe në zotit e ti. To është dalimi. Për këtë arsyje, nëse ti lufton shpirtin e tanë, ke për me po se ti, që fa rezultatit mirë, ke për me arrit. Ky është armiku i dytë. Armiku i tretë është dunjoja. Dunjoja të sire ne gjithë e dojmë, për te androjmë, për te punojmë, edhe për te luftojmë apo e në mesin e tyre ose në mesin e dunjos fëmit edhe pasuria inna ma walukum wa auladukum fitne pasuria juve edhe fëmit e juaj janë fitne si ka mundsi thon do kush i fëmia em të fëmit fitna di si ka mundsi tash fëmia si ka ditë apo edhe të të mija jo, të të bohë, thot fëmia jo thot bo thot ditë lindje do të ketë festoj me meta edhe çka bën thot tani birim zbutot zemra e vlat dhem. apo i thuani birim ani, ani do ti bane do të bëhon ditë sigurisht ata edhe pse di se kjo nuk lejohet apo fëmia thot o prind tash atri shkolla matura kret po shkojn veshun e po dona çka me bë ani bjaj me shko shko blej fustani 100 200 euro dil zhveshu nuk ka problem shko me ta rri me ta a zhvar me kyt a zhvo gruaja si ka mos i me qenë armik shumë thjesht do me rrjam him u falën thot gruaja rri u burim edhe pa rri vim kanë çaj Sprovon me diçka, Edhe çka bën Elena Mozi? Me xhemot edhe nuk del. Armik i yti. Pasuria jote si ka mundsi? Argument kundër e ditën e kiametit, nuk e ke shpenzuar këtë dunjë për Allah, e ke shpenzuar diçka tjetër. Për këtë arsye ulemot e përshkruajnë dunjon me një shë, me një shembull shumë praktik. Thojnë, dunjaja sikur se një grua plak, e cila flog ju kanë thënë trupi ju ka laku nga pleqëria, dhomët i ka nëra. Plak, shtyra ju ka prish, mirë po të shka bana Ajo plot thot shkon shkon edhe veshët, e vesh një hijab, e mbulon veten e saj. I lin i lin flokët e saj me kan. Parfumoset me një parfum bukur. Tërheq kur e nuhat erën mahnit, Tërheq më një herë. Vondon ari thot tek të ajo. Edhe mbulohet, edhe del hecen, Hecën, hecën. Njerëzit i shkojnë pas, nuk e din se kush është. Mendojnë se është e re, edhe shkojnë ta kërkojnë për nuse i mahnit era e saj, i tërheq, i tërheq, e shofin arin e saj, nuk e shoin ftyrën e saj, deri kur hecin, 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 hecin një periur, deri kur ndalet ajo, kur ndalet ajo, edhe kur të shpalose ftyrën e saj, ke për me posa e shplat, edhe kanë për me thonë, ah, qena ma shtrove, qëto është e njëta, njëri unë të një, hec, të mahnit edhe zbukurimet e saj, bukuria e saj, gjelbrimi e saj, era e saj, deri kur deri sa të vijë momenti i vdekjes. Edhe kur të vijë momenti i vdekjes, atëre ke për me thonë Rabbir Xhiun, o Zot më kthe la li a'malu salihan, me qëllim që të marr ta bëj një vepër të mirë, më pa shumë vonë apo shembotir ose shembull shumë i mirë, për sa i përket do të thotë dunjos se çfarë është do të dunjoja. Pra Allah zë u gjerë përshkruan dënjën, thot e elemu, thot dine, dine o muslimanë. Thot enne mal hajatu dënja thot dinë se jeta e kësaj dunjoje thot është thjesht loj. Wa lahmun edhe po ashtu thot dofrim wa zinatun edhe zbukurim wa tafakhurum bainakum wa takathurum fil amwal wal aulad. Po ashtu thot si dhe mburje ndërmjet jush, si dhe rivalitet mes jush për shumë pasuri edhe fëmijë. Kjo është dunjoja. Thot Allahu subhanahu wa taala kemetheli gaithin. Thot dunjoja i shëmbëllën një bime, thot a jabel kufara nabatuhu ku buj kon thot e mahniti thot rritja e saj nga shiu qera pro një bim ka roshi as rrit as rrit edhe bujku ku as mahnit me te mir po thot allah subhanahu thum me yahiju fatarahu thot musfarran thumma yakumu hutama mir po ma von fillon thot allah subhanahu thot ajo qe zverdhet pastaj qe prishe qe te kalvet edhe i hum bukuria e saj kjo është dunjoja fillim e bukur e mir mirë po ma vonë bije edhe bije zverdhët edhe humbet, deri sa në fund do të thotë që ti, qëshë pasaj edhe të mashtrosh, i lumi aji cili e kuptan realitetin e dunjos, edhe punon në te që ta knosh zotin e ti, e mi i aji cili tenton që ta ndurton dunjon, edhe ta, ta harron edhe ta shkatron akiretin e ti. Ky është armiku i tret, armiku i katërt edhe i fundit, është epshi i njerjut. Qfar do të thot epshi i njerjut? Do të thot qefi i ti. Unë e baj një gjë, si pas qefi tem. Kjo do të thot epsh, qefi jot, unë e kam qef, edhe unë e si du e baj. E qefi jot, ka kushte. Qefi jot du qef si pas ligjeve të allohë, jo si pas qefi tanë. Nëse ti e qon epsh si pas qefi tanë, di se ke për mu A ke pon dokun, do kun, a ke do gjun do kun rob, i cili e qon qefin si pas vetës e jo si pas padronit e ti. Kur t'ja për urdo padroni, du të raspeton padroni ti, jo veten e ti. Edhe kështu është e njëta me njëriu. Njëriu është rob, ne jemi kryesa rob të allot. Allahu jep urdhër, Allahu neve është Zoti i ynë, Allahu neve na urdhëron, ne duhet që të respektojmë urdhat e Allahut të gjithë. Qefi qet, sipas urdhave të, si të Allahut, jo sipas qefit ton ose dëshirave tona. Allah subhanahu wa taala e fara eita men itakhadha ilahahu hawa tot e, e ki po at i cili e mori epshin e tij për zot si ka mundsi që të mirët për zot pra ta respektosh çetin tan edhe çon ku doje e ki mor për zot Thot Allah se u dallahu Allahu alai. Thot Allah thot merrat njeriu e devion. Thot wa khatama ala sam'ihi. Thot e merr thot i avulos veshët e tij, wa kalbihi, edhe zemrën e tij. Thot wa jala ala ala, basari gishawe. Thot kur sen e tij thot vendon thot perde. As nuk do as nuk shef me zemër, edhe në sytë e ti ka perde. Jo si ka vëndu në do kush për i jashtë, ai nuk shef prem brenda. Zemra i ka vdek. e Epshin e tij e ka marr për Zot. Vesh i kanë mbyll. E zonin e dëgjon apo jeton ndaltes. Mbi xhamin, nuk vjen xhamin me fal po, Vesh i ka, ai vesh ka dëgjon, mirë po e zonin nuk e dëgjon. Zemër ka po, me zemër shef edhe don urren, mirë po kur është pyetja fe Allahut nuk don, nuk shef. Shujt e ti, shef musliman, i shef të mirë, mirë ju po, kanë, i kanë ra perdët, nuk i shef ato gjëra. A i shef vetëm se kesh këtë njeri Allah zë e devion, apo do shembol më të mirë. Allah zë u e cek një shembol qëta për një njeri. Një njeri të sinë do shtë e kanë cekë o gjë më shpesh. Belam ibn i Baura, i qiri ka qenë djetar, mesin i bivit Israelit. Allah zë u për te e cekë dhe to që ka qenë njeri një mirë. Mirë po shfarë do me e te, kure mori qefin e ti, epshin e ti si zotë, edhe qoj si pas qefit e ti, Shikoni se çfarë ndodhi me ta. Thot Allahu subhanahu wa taala, thot watlu alehim. Thot lexoj aty atyre rasin e Belan ibn Maura. Thot watlu alehim nebe alladhi ataynahu ayatina. Thot lexoj thot shembullin aty të si ne ja kemi dhënë shpallje thot aty. Fen sala minha, Thot i ka mori, ka braktis, jo i kalon. I kalon për kret. Ës largu prej tyre. Thot Allahu subhanahu për këtë njerëz. Thot fetteba u shejtan. Thot edhe e mori, thot e pasoi, thot shejtanin. Thot edhe fe kene min e lgavin, edhe kështu thot u bë prej atyre të cilat thot humbje, apo humbën. Thot u e le ushe në lera fa në thot po të kishim desh, thot e ne, do të mirëshima, do të ngritnim. Që? Se përsa i, i kishtë uzimet e tona, po të kishtë e pënu me uzimet allot, pa dyshim që do të ishte ngrit. Mirë po thot Allah zhuqen, u e la kinë hu akhla dhe ilal ardhë, po thot a i mori, thot dunjon, qefet e ti, thot dëshiroj që të pënoj si pas qefet thot u të ba e pasoi thot epshin e tij ti, ke se me thelohu thot shembulli i tij ke me thelil kel as sikur se shembulli i qenit shembulli i tij as sikur se shembulli i qenit thot in tahmil alehi yalhath au tatruku yalhath thot nase ti thot e ngjek thot aj ka per me ta nxjerr gjuhën e ti, nase thot aj ose thot nase ti largosh, prap aj ka per me nxjerr gjuhën e tij kjo është shembulli i tij Kështu është shembulli i atij njeriu i cili i çon çejfet e tij sipas asoj çka do epshi i tij. Por këtë arsye tha pejgamberi sa sem, tha se nuk beson ndonjëri për ju derisa dhe epshi, derisa çejfi i tij të jetë sipas asoj çka ka marrë unë. Do çejf? Po, Islami e lejon, mirë po me kushte me kritere, sipas asoj çka thot Allah dhe pejgamberi i tij, mirë po jo sipas asoj ti çka e don. Për këtë arsye kujdes. Këto janë katër armiq të më të rrezikshëm të njeriu, të cilët në vazhdimsi e luftojnë. Edhe njëri në vazhdimsi ballafaqohet me to. Në vazhdimsi ka betejë me to. Në vazhdimsi edhe deri atë ditë kur do t'i japë jo amanetin Zotit atij, do të luftoje me to. Mos harro se edhe në momentin e vdekjes, şeytani do të vijë te koka, yte, do të tenton edhe në atë moment që të mashtron. Mos harro për këtë arsye kërko tek Allahu udhëzim për tendrim për forcim që Allah zë gjithë të mundësoj që të që qëtoj si musliman deri në momenti kur të japish Allahut amanetin edhe të të japish vetëm se si musliman. Elus lusë Allah në zë gjithë që të nabam prej atyre të cilat e kuptojnë realitetin e armishve tonë Elus lutem Allahun që wa Jalla që na bën prej atyre të cilët do t'i dalin ball armiqve tonë. Elus lutem Allahun Azza wa që na bën më të fuqishëm edhe të na forcon ta shton imanin ton, ta shton devocionin ton, ta na mundson ta kuptojmë realitetin e tyre, edhe kurthat e tyre, edhe lutem Allahun që na mundson që ti dalim ball, na mëson që të jetoj si musliman edhe të vdesim vetëm si, si, musliman, edhe lutja Allahu Azza wa që gjunat e tona të i pastron, të na fal neve dhe gjithë muslimanëve anë kanë botës, të gjallë dhe të vdekur ku kulli Allahu astaghfirullahi li ve lekum walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu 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 Allahu